Aty që refugjatët afgan po e përjetojnë sot, Fatmir Hasani e ka përjetuar në lëkurën e ti 20 vite më parë. Ishte fare i ri kur u desh të linte vendin e ti Kosovën për shkak të regjimit serb. Sot, Fatmirit po e kalojnë vena të njëjtat ndjesi, kur sheh rreth e poshark, qytetit studenti, afganët larguar nga atheu i tyre në të njëjtën situatë për ndjekja nga talebanët. Aty në qendër të qytetit studenti dhe shumë pranë godinave ku afganët po strehohen përkohësisht, Fatmiri ka arritur të ketë biznesin e tij, një fast food. Ne do të mirpresim këta marrjen e tyre sepse edhe këta janë të ikur në regjimin i cili është i barabartë si regjimi serb me Kosovën. Prej disa vitesh punoni këtu në Shqipëri dhe keni këtë fast food. Me ardhjen e afganëve ka filluar puna, si është situata? Po, ka fillu puna, është ma mirë ardhe atyne, po na du të presim pak, du të ju bëjmë respekt. Nuk ishe e spak të rezikshëm dhe aqë më pak burim incidentesh. Ja, në asë një mënyrë, ata në më mërmën e qërë njërës glunë shumë, ata janë njërës të cilët ikin nga lukta dhe na du të pati të presim me gjithat mirat du. Të një të nëmik pritje ua kanë dhënë edhe klientët në fast foodin e Fatmirit. Shumë mirë, shumë që të vinë ata, ku hanë bukjen, njërës normal. I shërbem njërën, folin gjurën angleze, i shërbem shumë mirë. Erdhur lushën e gjem në krye të punës, a i gëtua në mens për vizitorët e qytetit studenti, klientët më të rinë të ti janë afganët, e për ta thotë se janë të qetë dhe familjar dhe jo si qipriste. Ato njërës halëgji, përgjësish ishin njërës të mirë, njërës qetë, njërës të urtë, me familje ishin të gjithë. Gjithë ishin familjarë, me fëmijë të vegjël, që i kështë e pruhalli. Biznesi lushës është një nga tre mensat e përzjedhura nga bashkia e Tiranës për ushqimin e tyre. Pavarësisht kulturave të ndryshme, Arturi në rëfen se nuk pati të vështirë të gatuaj për ta. Ata, me thonë të drejtën, kanë lënë për shtypjet të mira tek neve, por edhe ata ishin të kënaqur me ushqimin ton, u përpoqëm të afrohemi, pavarësisht se nuk mund të afroheshim shumë me gatimet e tyre, por u përshtatën ata me neve. Në qytetin studenti vështirë të mendoje se do gjenim edhe një shqiptar që e ka vizituar Afganistanin 4 herë, por jo si turist. Ish komandoi forcave të armatosura, Vladimir Hasmuça, ka qenë në 4 misione paqëruese atje, ndërsa sot për të mbajtur familjen, shet fruta perime. Kam fatin i mirë që kam qenë atje dhe duke njësip si popull, ta paka shumë njëzit të e di, edhe erdhën vishin breshin informacionën. Tani, situatë, u mësu njëzit, situatë është normale, duke i bon për shtypje fare. Kam qenë dhe emision paqëruic, 4 herë, edhe jam dje mirë. Tekse edhe për mes ekranit të report të vë u përcollën me 10 histori të refugjatëve afgan dhe përshtatja me shqiptarët, këtë herë, menduam që mikrofonin të adrejtojmë vetë banorëve të qytetit studenti. Neve, shkem ne të keqen ata, po pa dhe mund që i do të ndihmojmë aqë sa duhet. Ne nuk kemi një shtetë që mund të presim. Pra nuk jeni dakord me ardhen e tyre? Edhe jam edhe si janë. Mos e dakord, sepse edhe ne kur shkem jashtë, normali që dakord do jenë ata. Je mirë që ka ardhë. Si është situata në qytet studenti me ardhjen e tyre? Jo, është qetësi. Ne po dalim për ditë, qetësi është, nuk ka ndonjë problem. Zuri tani. Siç do na zënte ne, dha ato ndoshta do na përkranin edhe një ditë. Në mirë kanë bërë çka ne, se ne kështu shkojmë në Greqi gjithandaj.